Para disa ditësh drejtuesit e autoritetit të kontrollit ushqimor kanë deklaruar se gjendja e tregjeve është sipas të gjitha rregullave dhe kushteve higjienosanitare. Ndërkohë që Channel One doli në terren për të vëzhguar kushtet e tregjeve, nga ku u vënë re një sër problematikash. Ktu ndodhemi në tregun e porcelanit. Është i papranueshëm fakti që tregtarët reklamojnë mallrat e tyre shumë pranë kazanit të mbeturinave. Ndërkohë, siç shikohet qartë edhe nga pamjet, tregu është plotësisht i rënuar dhe mbeturinat mbizotrojnë ngado. Siç shikohet qartë nga pamjet, ky vend me kushte katastrofale mund të quhet gjithçka vetëm një treg konform kushteve jo. Tendat e rënuara të japin një den sikur po shëmbe nga momenti në moment. Pamjet të cilat ofron ky treg bëhen më dramatike ku shikon që mbi tendat e rënuara janë hedhur një mori arkash, ndërkohë që në brendësitë të tregut mbizotrojnë rrugët e pashtruara dhe balta. Tregtarët shprehen se pavarësisht se paguajnë taksa rregullisht, askush nuk shqetësohet për të ndërhyrë në sistemimin e këtij tregu. Si për ironi të fatit të zësyri dhe fëmijë, që frutin të cilën nuk mund ta gjejnë në tryezën familjare, arrin ta marrin duke rëmuar thellë në kazanët e mbeturinave. Edhe tregu i pazarit të ri është mjaft problematik. Ajo që të bie në sy më njëherë është se tregtarët i shesin produktet në çdo hapësirë të mundshme dhe jashtë të gjitha kushteve higjienosanitare. Ktu jemi tek tregu i pazarit të ri, siç shikohet qartë edhe pas meje, tregtarët i reklamojnë mallrat e tyre në kushte mjaft primitive. Ndërkohë që kazanët e mbetjeve janë pak a pak duke u bërë një vatër infeksioni, dhe sikur të mos mjaftonte kjo, mbeturinat janë përhapur ngado. Pas këtij vëzhgimi të bërë, e kemi të vështirë të besojmë dhe të themi se tregjet në Tiranë janë brenda çdo standardi. Pyetja që na lind është deri kur qytetarëve do t'i ofrohet ky shërbim?